Po, këto janë tema të mëdha që nuk janë tema që duhet më marrë vetëm një koalicion apo një subjekt politik, këto janë tema që duhet më marrë me të gjithë spektri politik. Ne jemi të interesuar që këto tema të heqen nga rendi i ditës, si demarkacioni, ashtu edhe asociacioni, po ashtu edhe tash kjo iniciativa e fundit për shëndrimin e FSK-s në forcë ushtarake. Qëndrimi im edhe i LDK-s është që shëndrimi FSK-s duhet të bëhet patjetër. Tu është një konsenzus i gjitha subjekteve politike për sa i takon shëndrimit. Mirë po, mënyra se si, ajo gjithsesi duhet bëhet me përmes ndryshimeve kushtetuese, fillimisht me një përpjekje të gjithëve që të shterën gjitha mundësit dhe me bashkëpunim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s, asesi pa koordinim. Për sa i takon kësaj çështje, këtu nuk ka njeria subjekt politik që është kundër shëndrimit të FSK-s në forcë ushtarake të Kosovës, po edhe nga ona tjetër nuk kem nevojë për ngutije, protagonizëm, si kurse po tenton dikush ta bëj në lidhje me këtë çështje që është shumë e ndjeshme dhe shumë e rëndësishme për Kosovën. Kjo duhet bëhet me një proces të koordinimit të mirë, nuk e di a ka ndodhur ashtu si duhet ajo, sepse po kemi vërejtje edhe nga partneret tanë, nga Shtetet e Bashkuara, nga NATO-ja, që kjo punë është bëhë pak me një guti, pa një koordinim të mirë. Unë jam gjithsesi për ata që kjo të bëhet me një koordinim të mirë edhe të faktorit politik brenda Kosovës, po gjithsesi në bashkëpunim shumë të ngushtë me partnerët tonë strategjikë, si kurse janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe si kurse është NATO janë këtë rast, sepse përpjekjet tona janë që ne të integrohemi në këto struktura euroatlantike, si kurse është NATO-ja. Ma tepër janë deklarime të individve që unë shpesh i quaj individ që nështë ta kanë halle personale, kanë probleme personale, se sa që janë deklarime të partnerve të koalicionit të atyre që kanë bo marveshje, edhe besoj se këj koalicion po punon mirë, duhet vazhdoj punën edhe të bojmë përpjekje që ciklet e rregullta të zgjedhjeve të mos i prishim. Unë jam i thtar i asaj që të kemi zgjedhje nacionale vitin arshëm, sikur se është e paraparë me kalendarin e zgjedhjeve, dhe mos të kërkojmë vazhdimisht zgjedhje të shpejta, të jashtëzakonshme, të papërgatitura, vetëm për arsye se ndoshta dikush mund të jetë i pakënaqur me pozicionin pas zgjedhjeve, një subjekt politik apo individ të ndryshëm që mund të kenë halle apo probleme të ndryshme personale, cilat pastaj i faturojnë dikun tjetër.